Nderuar koleg deputet, Voltaire para mëse 200 vitesh ka thënë që baza e çdo keqkuptimi dhe korrupsioni në shoqëri janë ligjet e shumë kuptimta, jo specifike. Ky ligj, ashtu si është momentalisht, nuk është specifik dhe ofron mundësi për keqkuptim dhe keqpërdorim dhe korrupsion. Të gjithë ata që diskutuan deri tani dhe që janë për ligjin, potencuan që ky ligj është i domosdoshëm për të luftuar terrorizmin. Po ky ligj askund në asnjë vend nuk e cek fjalën terrorizëm apo akte terroriste. Pra, nuk është specifik. Është e shumë kumtimt, prandaj edhe ka më ofru bazë për keqpërdorim dhe korrupsion. Prandaj, nëse jeni serios që të parandalojmë terrorizmin dhe pjesëmarrjen e të rinjve në grupe terroriste, atëherë le ta amandementojmë ligjin dhe le ta bëjmë specifik, ashtu si e përmendi edhe deputeti Thaton Topalli, sipas shembujve të vendeve evropiane. Ju faleminderit.